Bravo, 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 bravo. Do të qëndroj pak tek Partia Demokratike. Partia Demokratike, si që dhe mbani mend të gjithë, ndroi selinë e saj. Pak ditë pasi largoheshin nga pushteti, vetë kryeministri jashtë kohës zoti Sali Berisha firmosi që ish godina e shqupit, e ushtrisë, të kalonte seli e Partisë Demokratike. U diskutua gjëre gjatë që kryeministri doni... aktual zoti Edi Rama, ne donim t'ja jepnin ai se dotë. Zoti Edi Rama, m'fal po bukur. Rikom. Sa kur të vi Edi Rama. Ka çka kam për t'ju bën. Do të heqi se s'bën. Po nuk ishte momenti i parë të tregoj që këtu ka shtet. Nuk ishte fal Berisha sepse ne donim t'ja jepnim godinën e shupit ai se donte. Ne merrem or merrem. Ai se donte, merrem or merrem. Po mori pastaj. Okej. Pra atrin tuaj. Pra, momenti që erdhi zoti Edi Rama tregoi qartas i për të gjithë që këtu ka shtet. Godinën e shqupit nuk e lyti venit, por pallatin si pas tyre të lulbashës në Vlorë e hodhin në herë. Mërtesë të mora shqupit, për të hodha pallatin në herë. Nese, për para se të kalim në thënë, e mbari mëndë momentin e ndërimit të godinës e vjetër, ke godina e re. E, më ishin njerëzit me karrike, të kalosh në bulevar. Për të dalë atje ku duon, ndike pak, ndike pak të moment. Nesër, pra kjo ishte ajo qasja. Nga e vjetra, tek e reja. Bukur. Tek e reja. Tek e reja. E kuptoj? E re, kupton të rendi? Shumë më e madhe, më e bukur, më me parkim, e reja. Bukur. Po e reja ka një gjithë të madhe që ka kryuar një ftoje, një qarin në Partinë Demokratike. Po, një ndasi. Një ndasi, themi ne. Cila është? Shikojni pak të pami miniruar. Qari për përshtypje? Lulbasha? Sali Berisha? Ngjyra blu. Jo, ngjyra blu. Ngjyra blu e tavolinës. Këto ju bëjmë përshtypje. Se edhe ju jeni si puna ati që unë të regoj hënën, a i mshef gishtin. Po shikoni e hënën, shikoni tavolinën e madhe që keni në ekran. Ajo, tavolina gjërë. E, më mos e vritë më njën se e në deputetit që, op, op, gadget, i e pidonë lullë bashës. Bukur. Pra është ajo tavolinë e madhe. Është ajo tavolinë e stërmadhe. S'ka kontakt më nuk kam. Që i qafë Partinë Demokratike që ndau rinjt nga të vjetrit. Dhe po të shohësh është ne, Sali Berisha me të tjetë, dhe Lulbasha pak me të tjetë këte. Përshëndetje nga Qathu Nagon Channel. Sot keni mbledhje grupi? Tani kemi mbledhje kryesie, pasaj mbledhje grupi. Ideja... Kryesie një grupit parlamentar. Ideja është këtu. Mos ndoshta ajo tavolina aqe madhe, nuk gjeni konsensusin brënda PD-s, që në fakt arini më pas gjeni konsensusin edhe me PS. Brënda PD-s ka konsensus plot. Plot, si asë njëherë tjetër, madje. Kështu që tavolina nuk pengon. Ma dhe i jep mundësit gjithëve që të ulen, se një tavolinë e vogën nuk ulen gjithë, një tavolinë e madhe ulen gjithë. A rinjë kuptoni sepse është 5-10 afro? Po, po, kuptojme shumë, shumë një nuk pengon tavolinë. Kjo është problemi që është i thonë, sa e madhe është tavolina. Nga që a thunë a Gon Channel, mos ndoshta tavolinë e madhe ju pengon për gjetur konsensus me... Jo, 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 jo. Tavolina është shumë e madhe, ju jeni shumë larg njëri tjetrit. Ndoshta s'keni një frymë bashkëpunimi në PD që më pas të gjeni edhe frymën e bashkëpunimit në Gon. Nuk më pëlqen kjo pyetje. Për shumë... Ja, një moment. Jo, me gjithë e kemi. Po nisë është për të mbledhja grupit, ha? Mbledhja e kryesisë grupit, ta. Po, ajo që në ka rëndë gjithë dhe në sy është ajo tavolina shumë e madhe. Gjatësi, gjërësi, 10-5 afro. A mos ju ka penguar kjo tavolina që të gjeni konsensusin? Po ja shikoni që jemi këshu në ringritje, në reformatimin, e gjithka e jemi. E da tavolin do të shofim. Do të ndroni, e? Do të shofim gjitha, gjitha. Do të ndroni? Kjo është fillim i ri. Zoti Pollo, për të aditur konsensusin me PS-n, mos ndoshta ju pengon tavolina aty të mbledhje grupit? Dakor, faleminderit shumë. Me ty e kam me ty, për të arritur konsensusin me mos ndoshta ju pengon tavolina e madhe. Diskutojmë pastaj, diskutojmë pastaj. Nëse ju me ndoni, kështu është mendimi juaj. Pyesni Partinë Socialiste se përse shkelmon çdo lloj konsensusi, çdo lloj klime politike.
Agon Channel, e emisioni që a thu. Lamur, si kalove? Mi, qaka. Një moment, një moment të lutëm. Qaka, ideja është këtu. Qa ideja ka? Për të arritur konsensusin me Partinë Socialiste, mos ndoshta ju pengone ajo tavolinë e madhe që keni brenda grupit? Ne pengon Sajmiri me Gentianin. Zhbulim pas ke bërë. Po jo, s'don Partia Socialiste konsensus. Kaq është e thjeshtë. Edhe një gjë personale, jashtë kamerave. Kam fiksim bëj një foto me ty. Me flash. Një selfie. Shpejt. Ja. Një moment. Do ta bësh vetë foton apo? Jo, bash. Një selfie. Tani që ka dalë një mod selfie. Janë në mod këto selfie. Po pse janë në mod? Këtë mashtu ko parti. Musë u përtira. Atëherë, natën e mirë dhe përshëndetje. Natën e mirë dashurish. Nesër mbrëma për folur. Edhe di kush është? Nesër avazi. Nesër avazi. Nesër. Si ju tomorrow. Çfarë do të flasim? Në fakt ditën e mërkurë do të kem me zë dhe figurë se si në Shqipëri kaq. Kaq. Se si në Shqipëri kaq. Ec aty. Natën e mirë përshëndetje. Vajza, fritë pak vajza. Natën e mirë dashurish. Fonca. Thuaj.